bashkuara të Amerikës arritën kulmin gjatë periudhës së festave, teksa vendi është goditur rënd nga pandemia e koronavirusit dhe moti i keq. Gati 4400 fluturime u anuluan në mbar botën të shtunën dhe mbi 2500 prej tyre në SBA. Linjat ajrore kanë luftuar me problemet në staf për shkak të karantinimit pas infektimit me COVID, por SBA-ja qendrore është goditur edhe nga rreshtet e dendura të shiut. Ndërkohë këtë të diel, kur shumë njerëz shpesh kthehen në shtëpi nga pushimet e tyre të krishtlindjeve, ka gjasa të ketë përçarje të mëtejshme, me më shumë borë dhe erëra të forta. Që nga 24 dhjetori më shumë se 12.000 fluturime janë anuluar në SBA. Linjat ajrore janë përpjekur të tërheqin punonjësit e ekuipazhit me pagesë shtesë për të plotësuar mungesat në staf. Sindikatat thonë se punonjësit janë të shqetësuar për infektimin e mundshëm me COVID, por edhe se duhet të merren me pasagjerë të zemëruar. SBA-ja po përballet me një rritje të rasteve me COVID për shkak të variantit Omicron. Qyteti i New Yorkut është përballur me raste rekord pavarësisht shkallëve të larta të vaksinimit, megjithatë nuk ka pasur një rritje të konsiderueshme të shtrimeve në spital. Kjo pandemi jo vetëm që na ka ndikuar fizikisht, por edhe emocionalisht, dhe unë do t'i inkurajoj vërtet njerëzit në këtë qytet që të gjejnë pashën e brendshme, pavarësisht se çfarë po kalojmë, tha kryetari i ri i Bashkisë së New Yorkut, Eric Adams.